Në vitin 2025, 9 shtete zotërojnë zyrtarisht armë bërthamore, duke filluar nga SBA, Rusi, Mbretëria e Bashkuar, Franca, Izraeli, Kina, Korea e Veriut, India dhe Pakistani. Sipas raportit të fundit të Institutit Ndërkombëtar të Kërkimeve për Paqen në Stockholm, shumica e këtyre vendeve kanë vijuar me modernizimin e arsenalit të tyre, duke përmirësuar armët ekzistuese dhe zhvilluar versione të reja. Nga gjithsej, 12.241 koka bërthamore të vlerësuara në janar të vitit 2025, rreth 9.614 janë në përdorim ushtarak, të vendosura në baza, në raketa apo depo të gatshme për dislokim. Më shumë se 3.900 koka janë montuar në raketa dhe avion, ndërsa rreth 2.100 janë në gjendje gatishmërie të lartë për përdorim të menjëhershëm në raketa balistike. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Rusia zotërojnë rreth 90% të këtij potenciali shkatërrues, por Kina gjithashtu dyshohet se ka vendosur disa koka bërthamore në raketë. Në të njëjtën kohë, analiza e Spirit sinjalizon rritje të debatit në disa shtete për zhvillim apo forcim të kapaciteteve bërthamore. Në këtë klim të rrezikshme, frika nga një përplasje globale bërthamore mbetet reale. Një paralajmërim i famshëm nga bota e shkencës e përmbledh rrezikun me ironi të hidhur. Nuk e di se si do të jetë lufta e tretë botërore, por e katërta do të luftohet me shpata dhe shigjeta.